Ministri i Brendshëm Lajmet Tahiri pranoi rritjen e kërkesave për azil në vendet e Bashkimit Evropian, duke e cilësuar fenomenin si të panatyrshëm. Gjatë konferencës për bashkëpunimin me KQZ-n për procesin zgjedhor, Tahiri tha se janë evidentuar disa grupe kriminale, për të cilat ka procedime që do të finalizohen. Është vërtet që ka një fluks të panatyrshëm më parë, qoftë të aplikimit për pasaporta, qoftë të lvizjes, ka disa procedime penale të cilat janë mjaft suksesshme deri tani, ka pasur dhe në të kaluarën. Jemi në bashkëpunim intensiv me partnerët ndërkombëtar. Tahiri ju përgjigj dhe shqetësimit të qytetarëve të cilët pretendojnë se po ndalohen në mënyrë selektive në kufi. Sipas tij, në bashkëpunim dhe me të gjitha komisariatet e vendit, çdo pikë kufitare po aplikon një procedurë të analizës së riskut. Nuk e përjashtoj faktin që mund të ketë raste kur qytetarë ndjehen padrejtisht të ndaluar në kufi lidhur me procedurat që aplikon policia. Dhe i kemi marrë parasysh të shqetësime për të garantuar që pikërisht këta, pra pikërisht ata që e shfrytëzojnë lëvizjen e lirë për qëllime tërësisht lishme, të garantojnë lëvizjen e tyre të lirë. Ministri i Brendshëm tha se Shqipëria konsiderohet si vend me demokraci të konsoliduar, ndaj dhe është e pamundur që qytetarët shqiptar të përfitojnë. Fluksi në rritje i kërkesave për azilu denoncua fillimisht nga Ministria e Brendshme e Gjermanisë. Në raportin e autoriteteve gjermane, Shqipëria renditet e treta nga 10 vendet e listuara si me numrin më të lartë të azil kërkuesve për 3 muajt e parë të vitit 2015. Të njëjtin shqetësime shprehur dhe nëndrejtori i përgjithshëm i policisë austriake Franz Lang, i cili tha se qytetarët shqiptar po mashtrohen nga grupe kriminale, pasi s'ka asnjë shans që të përfitojnë azil.